Një pistë gjigande me dobor në Shishtavec të Kuksit ka qenë vendi ku zhvillua kampionati i skive. Gjithsej në gar ishin 5 ekipe, ku 4 ekipe nga komuna Shishtavec edhe një ekip nga Korça, me styre dhe shumë femra, të cilat garuan për vendin e parë në këtë sport të ri në vendin tonë. Sipas drejtuesve vendor të Kuksit, ky sport po shihet si një mundësi e mirë për zhvillimin e turizmit malor në zonën e Shishtavecit, që ka resurse të mëdha edhe për turizmin veror. Besoj që sporti i skive tashmë, ky sport elitar është pjesë e rëndësishme e gjithë veprimtarive të zhvilluar në këtë komunë. Ndërkohë që skiatorët të gjitha moshave kanë garuar mes tyre në këtë kompeticion të sportit dimror të skive, janë shprehur se ndërtimi i një piste profesionale skijimi do të ishte një mundësi e mirë për të organizuar kampionate kombëtare e ndërkombëtare. Shishtavesi ka një traditë gjatë në ski. Janë zhvillu kampionate edhe para viteve 90 dhe gati gjithë fshati bëjnë ski. Kemi marrë edhe në pjesë në kampionate kombëtare. Vitet e fundit, zonat malore në Veri dhe Juglindje po ushtrojnë sportin e skive edhe si një mënyrë për tërheqjen e turistëve dhe zhvillimin e zonave të tyre.